Një në katër shqiptar jetojnë në mospasje deri në mjerim. Kjo do të thotë se ata e kanë të pamundur të ushqehen mirë, të ngrohen, duke mos mundur madje as të kurojnë edhe sëmundjet më të lehta. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se në vitin 2021 ishin më shumë se 622.000 shqiptar nga rreth 621.000 në vitin 2020 që jetuan nën kufirin e varfërisë. Harta e të varfërve është zgjeruar kështu me mbi 1.000 individ. Mua më vjen kam dhimbje që situata po agravohet. Fakti që shumë të rinj, shumë shqiptar nuk duan të jetojnë në Shqipëri. Pra po e bën kjo situatë tregon që Shqipëria po bëhet e pabanueshme. Ndërkohë është gati gjysma e popullsisë që rrezikon të rrëshqasë në varfëri këtë vit. Ky tregues është gati sa dyfishi mesatarës së Bashkimit Evropian dhe ndjeshëm më i lartë se në vendet e rajonit. Të dhënat nga Instat tregojnë se gati 44% e shqiptarëve marrin të ardhurat mujore sa për të plotësuar nevojat më bazike, ekuilibër që rrezikon të prishet nga rritja e çmimeve. Rritja e vrullshme e çmimeve e përkeqëson menjëherë situatën ekonomike të familjeve shqiptare. E përkeqëson menjëherë dhe e do të theksuar që janë rritur çmimet e artikujve kryesorë jetik. Për sociologët, niveli i lartë i varfërisë është përgjigjja e pyetjes pse largohen shqiptarët. Më kujtohet një thënie Heines, një poetit madh gjerman, cili ka përjetuar vetë emigracionin. Ai thoshte, "Ç'më duhet një ande që më ka të ndihmë luftar të rrezikosur." Të dhënat nga Instat nga matja e të ardhurave dhe niveli të jetesës për vitin 2021 tregojnë gjithashtu se gati 26% e familjeve që kanë fëmijë rrezikojnë varfërinë, duke mos mundur t'u ofrojnë këtyre të fundit një jetesë të denjë.